Deputetët e rinj kundërshtojnë ofertën e mazhorancës për opozitën jashtë kuvendit që ajo të propozojë amendimet kodit zgjedhor dhe akuzojnë qeverinë për pakt të fshehtë, por kryeministri Rama hedh poshtë akuzat. Fondi monetar ndërkombëtar thotë se përfshirja e biznesit të vogël në skemën e TVSH-s nuk ka sjellë rezultat në rritjen e të ardhurave në buxhet, por vlerëson se reformat në administratën tatimore kanë ecur përpara në 2 vitet e fundit. Qeveria shqiptare merr masa të forta edhe ndaj cigareve elektronike, duke i trajtuar njësoj si duhanin, edhe pse në vende të ndryshme të botës qeveritë i inkurajojnë ato si të sigurta pasi ulin ndjeshëm numrin e fataliteteve. Komisioni i zgjedhjeve në Turqi vendos të rinumërojë votat në 7 njësi të Stambollit, bastionit presidentit Erdogan që u fitua nga opozita, por vendimi shkakton tensione dhe përplasje mes mbështetësve të dyja palëve. Vllaznia ndërpret stërvitjen për shkak se trajneri dhe disa drejtues të klubit kanë marrë presione për të ndryshuar formacionin në ndeshjen e radhës. Vendimi u mor nga kryetaria e bashkisë, ndërsa klubi nuk ka bërë denoncim. Tottenhami është gati të ofrojë Lazios 35 milion pound për kartonin e portierit kombëtar shqiptar Thomas Strakosha. E përditshme The Sun shkruan se ai preferohet si pasuesi Hugo Lloris. Më mbrëma të gjithëve, mirë se vini në edicionin informativ të orës 19:30 minuta. Këtu në Klan do të jemi së bashku, t'ju njohim tani me gjitha materialet e përgatitura. Dhe parlamenti ka miratuar me 75 votat mazhorancës zgjatjen me 1 muaj të komisionit të posaçëm të reformës zgjedhore. Opozita e re u shpreh kundër propozimit që Partia Demokratike të kishte vëzhgues në këtë komision, duke i quajtur këtë një pazar mes dy palëve, por kryeministri Rama ka përjashtuar çdo marrëveshje të fshehtë apo ndërmjetësim me të huajt se takon situatës së krijuar. Mazhoranca votoi për zgjatjen e mandatit të Komisionit të posaçëm të reformës zgjedhore edhe me 1 muaj, por mori votën kundër të deputetëve të ulur në radhët e opozitës. 75 pro, 14 kundër, asnjë abstenim miratohet. Ky propozimi i shumicës, ku i jepet mundësia demokratëve që të kenë rolin e vëzhguesit, por dhe të propozimeve për amendime në kodin zgjedhor, është kundërshtuar nga ta. Kjo pasi e shohin si pjesë të marrëveshjeve të fshehta të dy partive të mëdha. Ata e bën të qartë që në fillim se nuk do t'i bashkonin votat me socialistët. I vetmi shans që kjo të ndodhi, thonë se mund të jetë ndryshimi i sistemit zgjedhor. Ky është një parlament i ri dhe ju duhet ta pranoni këtë realitet. Të dy bashkëkryetarës ishin bë synet nga gjuha dhe nuk artikuluan asnjë fjalë për atë për cilën u ngrit ky komision. Tu është problem sistemi zgjedhor. Qa menoni se do të bëni marrëveshje të fshehta nën tavolinë për të marrë një tjetrin dhe për të kapërcyer Ylberin që 4 vjet rrini këtu e 4 vjet këtej, absolutisht nuk do ta keni votën time, por me bindje e them që nuk do të keni votën e as këtyre. Të gjehet një kompromis dhe të ndryshohet sistemi zgjedhor. Por kryeministri i qetëson dhe thotë se kjo është një mundësi që ju jepet demokratëve për të qenë pjesë e reformës zgjedhore, duke përjashtuar çdo marrëveshje të fshehtë apo të ndërmjetësuar nga të huajt. Nuk do t'i presim ata në pafundësi. Ne do t'i japim atyre mundësinë që ata të vinë dhe të kontribuojnë për të vetëm pikë ku ne kemi një arsye të ulemi dhe dialogojmë, asgjë tjetër. Mundëm Sariun me Jozefinën e me Ridvan Bodën dhe nuk mund kemi dot Lulin me Gaz Salianin edhe me Ervin Dumën. Jo po negociojmë, jo po të vi mediatori, jo po të thrasim këtë, jo po të marrim 2 ambasadorë, nuk ka më të tilla. Si kryeministri ashtu dhe deputetët e rinj dhanë përgjigje dhe deklaratës së presidentit të Republikës, që i quan ata jo legjitim. Jore nuk ka sjellë prej dora mua, kam 29 vjet në politikë. Dhe këta këtu gjithë secili është vlefshuar nga ata kryetarë që sot i quajnë si qytetar dorës dytë. Presidenti ne na konsideron të palishëm. Kur presidenti thot i legjitim, shif pse ta thot ai ty. Socialistët thonë se janë gati të depolitizojnë administratën zgjedhore. Madje Bashkim Fino shkon dhe përtej asaj çka premton kryeministri dhe kërkon që kjo të bëhet fakt që në zgjedhjet e 30 qershorit. Unë i propozoj grupit parlamentar të Partisë Socialiste që të tërheq listat për komisionerët dorëzuar në KGZ. Administrata zgjedhore duhet të jetë e përbërë e gjitha nga individ të lirë dhe të larguar nga partitë politike. Kryetari i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve që prezantoi raportin vjetor në parlament foli për vështirësitë që do të kenë këto zgjedhje për shkak të situatës politike dhe i kujtoi politikës se duhet të jetë një garë e vërtet ku qytetarët të kenë alternativa. Shqiptarët duhet të zgjedhin, jo vetëm të votojnë. Në seancën e kësaj të mërkure bëri betimin dhe deputetja e qarku të Shkodrës Ambra Borova, që zëvendëson Agron Çelën, që për rastësi është dhe xhaxhai bashkëshortit të saj. Betohem
Parlamenti po ashtu mbajti dhe 1 minutë heshtje për viktimat e 2 prillit me propozim të deputetes Rudina Hajdari. Parafshin paqen. Mbështetësit e opozitës u mblodhën sot sërish përpara parlamentit në mungesë kryetarit Lulzim Basha në qendër të protestës ishin të rinjt e forumeve, por njëkohësisht dhe student. Nuk kanë munguar dhe përplasjet mes tyre dhe forcave të policisë. Për afro 3 orë, opozita protestoi kundër qeverisë dhe kryeministrit Rama, ku zëri i saj në tubim ishte ai të rinjve të Partisë Demokratike dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim. Edhe këtë herë nuk munguan përplasjet me policinë. E para nisi përpara Ministrisë së Brendshme, ku protestuesit tentuan të hynin brenda rrethimit të pedonales. Përpara parlamentit, protestuesit hodhën kapsolla e tymuese në drejtim të uniformave blu dhe disa herë tentuan të çanin kordonin e policisë. Por protesta degeneroi në sherrë grushta mes vetë protestuesve. Dyshimet se mes tyre kishte të infiltruar nga radhat e policisë i kushtoi jo pak njërit prej protestuesve, i cili në fakt ishte një aktivist demokrat nga Elbasani. Pasi të buan për më shumë se 2 orë përpara parlamentit, protestuesit e opozitës u drejtuan përpara piramidës, aty ku në mënyrë simbolike dogjen edhe piramidën që sipas tyre simbolizon të keqen për shqiptarët. Edhe këtu nuk munguan incidentet mes vetë protestuesve. Në mungesë të Lulzim Bashës që ndodhej në Gjermani për takime me zyrtarë të CDU-s lidhur me situatën politike në vend. Mesazhin kryeministrit Rama ja dha nga selia blu nën kryetari demokratëve Edi Paloka. Mund vazhdojmë mbledh surrogaton parlament, po ai është vetëm skena e çfaqjes fundit të bashkëpunimit krimit me oligark dhe me bashkë bozuk që hiqin aty si deputet të opozitës. Dhe mbyllja e protestës u bë sërish me himnin kombëtar. Një raport i Fondit Monetar Ndërkombëtar vëren se përfshirja e biznesit të vogël në skemën e TVSH nuk ka sjell një rritje të ardhurave në buxhet, megjithatë FMN-ja thotë se gjatë 2 viteve të fundit shumë reforma kanë ecur përpara. Për Fondin Monetar Ndërkombëtar, përfshirja e 13 bizneseve të vogla në zinxhirin e tatimit mbi vlerën e shtuar ka dhënë një impakt të ulët në rritjen e të ardhurave tatimore. FMN ka bërë një analizë të sistemit të administrimit tatimor në Shqipëri në bazë të një projekti që kishte me drejtorinë e përgjithshme të tatimeve për dhënien e asistencës teknike në këtë fushë. Raporti thotë se përfshirja e biznesit të vogël në këtë skem ka sjellë efekt negativ në punën e administratës tatimore, pasi kosto e kontrollit të bizneseve është më i lartë se të ardhurat që janë argëtuar në buxhet. Zgjerimi i regjistrit të TVSH do të ketë një ndikim të vazhdueshëm negativ në kostot e punës së administratës tatimore, pa patur një efekt të konsiderueshëm në mbledhjen e të ardhurave. FMN veçon po ashtu faktin e problematikës së rimbursimit të tatimit mbi vlerën e shtuar, i cili në tetor të 2018-s arriti në $144 milion, nga ku rezulton se shumica e kompanive që nuk kanë marrë në kohë TVSH-n janë eksportuese. Si në rastin që autoritetet tatimore kërkojnë pagesën në kohë të taksave, edhe rikthimi i taksës nga shteti për biznesin duhet të jetë në kohë. Fondi nuk bie dakord as me politikat fiskale përjashtuese nga sistemi tatimor, siç është përjashtimi nga TVSH për sektorin e turizmit, apo ulja e tatimit mbi fitimin për disa kategori biznesesh. Disa nga këto ndryshime mund të komplikojnë regjimin tatimor dhe të hapin mundësinë për shmangjen e taksave. Borxhi që bizneset i kanë administratës tatimore në shtator të 2018-s arriti në $1 miliard, ku më shumë se gjysma e tij zotrohet nga kompani të mbyllura. FMN shprehet në raport se administrata tatimore ka bërë punë të mirë në zhvillimin e sistemeve informatike, duke u bërë më aksesueshme për bizneset dhe duke eliminuar korrupsionin, por po ashtu rekomandojnë që të ndërtojë një strategji për eliminimin e korrupsionit të inspektorëve, si dhe të rikthejnë administrimin e tatimeve, strukturën e apelimit të biznesit. Në Lushnjë, blegtorët e kanë blokuar sërish autostradën duke e hedhur prodhimin e tyre në rrugë. Ata kërkojnë nga qeveria të rishikojë vendimin se takon TVSH-s, në të kundërt do të vijojnë me protestat e tyre. Fermerët e Lushnjës dhe Rrogozhinës protestuan për të tretën herë kundër ndryshimit të TVSH-s për prodhuesit e qumshtit. Derdhën sërish qumshtin në rrugë. Ata paralajmëruan se nëse skema e qeverisë për dhënien e TVSH-s në vlerën 6% nuk ndryshon dhe kompensimi 10 lekë për litër nuk jepet, protestat nuk do të ndalen. Me këtë skemë që po vihet, ne jemi të falmentuar. Tokat nuk prodhojnë
qumshi ullet, neve kemi falimentuar. Pas qumshtit, rruga u mbush me prodhimet bujqësore të zonës. Fermerët thanë se të VSH-ja ndikon edhe mbi ta, ndaj zgjodhën në shenjë proteste të hidhnin në tokë. Produktet shqiptare sot janë në një çmim të jetë skandalos. Nga ana tjetër, qeveria ka deklaruar se nuk do e tërheq vendimin për uljen e TVSH-s në 6%, por do të shohë të tjera alternativa për të kompensuar blegtorët dhe fermerët. Është caktuar treshja e gjyqtarëve të cilët do të gjykojnë ish-ministrin e Brendshëm Sajmir Tahiri pas shortit të hedhur në gjykatën e krimeve të rënda, pritet vendoset edhe data se kur do të nisë gjyqja. Ardit Mustafaraj, Rena Gjoka dhe Flora Aradinaj janë 3 gjyqtarë që do të shqyrtojnë në themel procesin gjyqësor ndaj ish-ministrit të Brendshëm Sajmir Tahiri. Shorti i hedhur në gjykatën e krimeve të rënda ka përcaktuar këtë trup, ndërsa data kur të filloj gjyqi ende nuk është bërë publike. Tahiri përfundoi pa nderur pas 18 muaj hetimesh. Ish-ministri mohoi akuzat duke paralajmëruar se nuk do të bëhej kollaj kurbani drejtësisë dhe se tani është koha e tij për të folur. Tahiri do të gjykohet për akuzat e trafikut ndërkombëtar të drogës, grup të strukturuar kriminal dhe veprime në kuadër të këtij grupi. Ish-ministri ka kërkuar gjykim të shkurtuar, kërkesë e cila do të shqyrtohet në gjyqin që pritet të fillojë. Së bashku me Sajmir Tahirin të panderur në këtë proces, për të njëjtat akuza janë dhe 3 zyrtarët e policisë së Florës, Jael Çela, Gjergj Kohila dhe Sokol Bode. Sipas prokurorisë, këta persona në bashkëpunim me njëri tjetrin kanë favorizuar grupin e abilajve në trafikun e kanabisit nga Vlora drejt Italisë. Emërimi i Andon Markos në krye të drejtorisë së policisë Fierit sipas Partisë Demokratike është shpërblimi që kryeministri Rama i ka dhënë në këmbim të manipulimit të dosjes Babale, ku opozita thotë se është i përfshirë vëllai i ish-ministrit Brendshëm Fatmir Xhafaj. Për të provuar lidhjet që sipas demokratëve ekzistojnë mes dëshmitarit Fredi Alizoti dhe drejtorit të policisë së Fierit, ish-deputeti Ervin Saliani publikoi sot audiopërgjime që ai thotë se faktojnë që Marko është nën urdhrat e Alizotit. Sipas Salianit, Andon Marko duhet ishte në burg për kallëzim të rrem për dosjen Babale dhe jo të shpërblej me postin e drejtorit policisë së Fierit. Qeveria ka vendosur që të marrë masa të forta edhe ndaj cigareve elektronike, dhe pse në vendet ndryshme të botës qeverit i inkurajojnë ato, pasi ato rezultojnë që të jenë 95% të sigurta dhe ulin ndjeshëm numrin e vdekjeve. Projektligji i ri i Ministrisë së Shëndetësisë ndalon jo vetëm shitjen e duhanit në dyqane dhe supermarkete, por edhe cigaret elektronike. Ndryshimi i ligjit për mbrojtjen e shëndetit nga produktet e duhanit nuk lejon gjithashtu përdorimin e cigareve elektronike në mjediset publike, pasi e konsideron një lloj të dëmshme si duhani. Po në një kohë kur Shqipëria ngre barriera për përdoruesit e cigares elektronike, në shumë vende të botës kjo alternativë inkurajohet fuqishëm, me argumentin se ndihmon përdoruesit të heqin dorë nga duhani. Së fundmi, deputetët britanik kanë kërkuar që në Mbretërinë e Bashkuar të ulen taksat për cigaren elektronike, si dhe të lejohen reklamat që inkurajojnë përdorimin e saj. Ata e bazuan argumentin e tyre në një kërkim shkencor të bërë nga Agjencia e Shëndetit Publik në Angli, sipas të cilit cigaret elektronike janë rreth 95% më të sigurta se cigaret tradicionale. I njëjti institucion propozon se pajisjet e cigareve elektronike duhet të vijnë në dispozicion përmes recetës nga Shërbimi Shëndetësor Kombëtar. Rreth 2.9 milion persona në Angli janë përdorues të cigares elektronike, ndërsa 7.4 milion duhanpirës sipas Shëndetit Publik e vlerësojnë atë si një alternativë të suksesshme për të lënë duhanin. Sipas një ankete të Instat të zhvilluar në 2018, në Shqipëri ndonse numri i duhanpirësve është ulur me 7%, pirja e duhanit është e zakonshme në moshën 30-34 vjeç, ndërsa rreth 23% duhanpirësve meshkuj të moshës 15-49 vjeç raportojnë se pinë më shumë se 25 cigare në ditë. Një investim me vlerë 125 milion lek pritet që të zgjidhë problemin e furnizimit me energji elektrike për banorët e Mollasit në Cërik. Këtë rrjet e ka parë nga afër edhe kryeministri Edi Rama.
Banorët e njësisë administrative Mollas në Cerrik nuk do të kenë më probleme me furnizimin me energji elektrike. OSHE ka nisur një investim për ndërtimin e rrjetit të tensionit të ulët, i cili ishte tepër i amortizuar. Punimet u inspektuan nga kryeministri Rama, deputetët e qarkut të Elbasanit dhe drejtori OSHE-s. Investimi këtu është bërë që në 1967, janë 125 milion lekë të reja që investon në OSHE, rekonstruksimin e 20 gabinave dhe ndërtimin e 3 gabinave të reja ajrore, gjithë sistemi ABC, tensionit ullët, pra shtyllat të reja, gjithë të linjë që tamë që zvendëson. Ky investim mbaron për 3 muaj. Kryeministri Rama tha se i gjithë ky transformim në rrjetin e energjisë elektrike erdhi si rezultat i reformës së ndërmarrë nga qeveria në këtë sektor. U desh ajo reformë, u deshën edhe sakrificat e shumë familjeve që të paguanin detyrimet e papaguara dhe pak fillojmë të ndryshojmë komplet gjithë rrugën e të ardhmes. Në qarkun e Elbasanit po kryen disa projekte në sektorin energjetik, si në bashkinë e Cerrikut, por edhe në atë të Prenjasit. Banka Kombëtare e Kursimeve të Hungarisë është futur zyrtarisht në tregun bankar shqiptar. Ajo ka blerë 100% të aksioneve të Societe Generale. OTP Bank blen bankën e 5 më të madhe në sistemi bankar shqiptar, Societe Generale Albania. Finalizimi i blerjes u prezantua në një konferencë përshtyp nga kryetari i bordit, Sandor Ksani, i cili vlerësoi tregun shqiptar për dinamikën e fortë të zhvillimit. OTP Bank është aksioneri vetëm 100% i bankës Societe Generale Albania. Kemi tentuar edhe më parë të hymë në tregun shqiptar për të blerë Raiffeisen Bank, por pas 10 vitesh tashmë tregu shqiptar ka një dinamik të fortë zhvillimi dhe i përshtatet kushteve për investime kapitale. Përveç mbështetjes së klientëve në investime madhore, OTP Group synon që të zgjerohet edhe në shtete të tjera. Ne jemi prezent në 10 shtete, Moldavia do të jetë 11 dhe shpresojmë që shumë shpejt të jemi në 12 vende prezente. Jemi në gjendje dhe të gatshëm që nëse ka një situatë krize financiare si ajo e 2008-s, ne ta përballojmë. Për drejtorin e përgjithshëm të OTP Bank Albania, fokusi kryesor mbetet shërbimi dhe marrëdhëniet afatgjata me klientin. Do vazhdojmë investimet, do të zgjerohemi me me rrjetin e degëve dhe do të jemi mjaft aktiv në kreditdhënie, si individët ashtu bizneset, biznesin e vogël, biznesin e vesëm dhe biznesin e madh. OTP Bank Group, me zyra qendrore në Hungari, është një nga ofruesit më të mëdhenj të shërbimeve financiare në Europën qendrore dhe lindore. Ajo ofron një gamë të gjerë shërbimesh bankare për më shumë se 18.5 milion klient, individ dhe biznesa. Një letër ambasadores britanike në Kosovë ka kërkuar qytetarëve të saj që të mos shkojnë në veri të vendit duke hedhur poshtë, kështu edhe deklaratat që janë bërë nga institucionet të cilat të siguronin se atje ka garanci. Një letër që ambasada britanike në Kosovë ka dërguar qytetarëve të saj që të shmangin udhëtimet në veri të Kosovës, ka shtyrë që të reagojnë krerët e shtetit serb. Presidenti serb ka thënë se ka frikë nga situata në Kosovë, për të cilën sipas tij flitet çdo ditë, dhe se nuk ka zgjidhje për problemin e Kosovës, por menjëherë ka reaguar ambasada britanike në Kosovë. Përmes një statusi në Facebook, ajo ka sqaruar se tash e disa vjet ka këshilluar të shmangen udhëtimet në komunat veriore, ndërsa ka mohuar se Britania e Madhe ka këshilluar qytetarët e saj të mos udhtojnë në Kosovë. Për nënkryetarin e Komisionit Parlamentar për Siguri Recep Selimi, situata në veri asnjëherë nuk është e sigurt për qytetarët e tjerë, pos për serbët, qofshin ata të Kosovës apo Serbisë. Mbetet situatë e rëndë të pandryshueshme. Serbia është kujdestare për të hedhur fajet ndaj shqiptarëve për Kosovën. Edhe ambasada britaneze mund ta ketë vlerësuar situatën në atë pjesë të territorit që qytetarët e Mbretërisë së Bashkuar duhet të kenë kujdes. Qeveria e Kosovës nuk ka dashur të komentojë lidhur me këtë çështje, duke thënë se është prononcuar ambasada britanike. Policia e Kosovës në një përgjigje për TV Klan ka thënë se situata në gjithë Kosovën, përfshirë edhe veriun, është e qetë dhe stabile, dhe se nuk ka asnjë arsye për shqetësim. Blerta Dalloshi Berisha, TV Klan, Prishtinë. Vetëm një ditë pas vizitës, Ciprasit në Shkup kanë qenë të shumta reagimet të cilat kanë ardhur nga Athina, ka qenë opozita, por njëkohësisht edhe mediat e tjera të cilat kanë lëshuar ndaj tij kritika të forta. Greqia dhe Maqedonia e Veriut kanë hedhur hapin e parë në përurimin e një bashkëpunimi strategjik.
Ky është konkluzioni i përftuar në Athinë pas vizitës së kryeministrit Tsipras në Shkup, ku u zhvillua edhe mbledhja e parë e përbashkët e dy qeverive. Por partitë opozitare dhe shumica dërmuese e analistëve kanë cilësuar vizitën e Tsipras një përpjekje për të përmirësuar imazhin negativ që krijoi në opinionin grek marrëveshja e Prespës. Athina zyrtare ka promovuar si një nga rrjedhojat pozitive të marrëveshjes së Prespës faktin se avion luftarak do të monitorojnë hapësirën ajrore të Maqedonisë së Veriut, por kritikët thonë se kjo është një procedurë që bëhet në kuadër të NATO-s, i njohur si air policing. Analistët shtojnë se Greqia asiston me air policing edhe hapësirën ajrore të Shqipërisë, por nuk ka pasur kurrfarë influencë pozitive në marrëdhëniet Athinë-Tiranë, të cilat prej muajsh mbeten krejt të ngrira. Marrëveshja e Prespës është cilësuar nga shumë kush si një model që duhet të ndjekin gjithë vendet e rajonit për të zgjidhur problemet dypalçe ndërmjet tyre. Athina e dha e para këtë shembull, por nuk duket e prish që ta zbatojë edhe me Shqipërinë. Të paktën jo tani afër, jo para se të përfundojnë 3 ballafaqimet elektorale të këtij viti, zgjedhjet europiane dhe ato lokale në muajin maj dhe zgjedhjet e përgjithshme që siç duket do të mbahen në vjesht. Shohim tani zhvillimet që vinë nga Turqia dhe do të flasim për rezultatin e zgjedhjeve lokale që mbajtën aty të dielën. Kërkohet nga partia e Erdoganit që të ketë rinumurim në disa zona të Stambollit. Komisioni zgjedhor në Turqi do të rinumëroj votat në 7 nga 39 njësitë administrative të Stambollit, pas ankesës së partisë së presidentit Erdogan për parregullsi në këtë proces. Ish kryeministri Yıldırım, i konsideruar si krau i djathtë i Erdoganit, humbi në zgjedhjet e 31 marsit përballë kandidatit opozitar Ekrem İmamoğlu, duke i dhënë fund dominancës së tyre 21 vjeçare në këtë qytet. Në përfundim të numërimit të votave, ai siguroi 0.2% më shumë vota se kundërshtari përfaqësuesi i qeverisë. Pamjet e përleshjeve si këto mes mbështetësve të partive kundërshtare janë bërë të zakonshme në Stamboll. Në përleshje u përfshin mbështetës të 2 partive të mëdha, asaj të presidentit Erdogan dhe republikanëve në opozit, kandidati të cilëve fitoi zgjedhjet lokale në këtë qytet. Një tjetër përleshje mes mbështetësve të 2 partive fiksoi në kamera edhe një grupi Euronews. Personi që ra prej e dhunës dhe që nuk arriti të thot as emrin ishte një votues i opozitës, që po jepte intervistë për një reportazh të televizionit informativ me qendër në Lyon. Kur votova kisha parasysh të ardhmen e 2 fëmijëve të mi. Këtë e kam bërë gjatë 2 zgjedhjeve të fundit. Tensionet janë të pazakonta për qytetin më të populluar të Turqisë, që e karakterizon fryma paqësore. Kryebashkiaku Erion Veliaj dhe kryeministri Edi Rama kanë inauguruar sot sallën e re të koncerteve në liceun artistik. Artistët e rinj që studiojnë në liceun artistik kanë nga sot një sallë të vërtet koncertesh në mjediset e shkollës. Inaugurimi i saj u bë në praninë e kryeministrit Rama, për të cilin kryebashkiaku tha se është një nxitës për të bërë shpejt punë të mira. Por këtë herë nuk ishte i vetmi. Qofse mendoni që presioni Edi Ramës, nxitja e tij për gjëra cilësore, është gjë e madhe, nuk e keni iden çfarë është presioni i vjerrës. Kryebashkiaku Veliaj hoqi një paralele mes protestave dhe punës për të ndryshuar Tiranën. Kur dikush vjen për ekskursion dhune nga një qytet tjetër, që nuk është se e ka ndrit dhe mbyll qepenin e bashkisë vet për të prish bashkinë tonë, sigurisht që më dhem. Kështu që me këtë dëmshuri duhet ju inkurajoj të gjithëve. Ta mirëmbajmë që muzika e mbyt gjithmonë zhurmën. Ndërsa kreu i qeverisë preferoi të ndalej në 2 mesazhe për ata që do të jenë në kontakt të përditshëm me këtë investim. Më duket se është bërë një punë shumë e mirë dhe sigurisht që i takon atyre që do ta kenë në kujdes që ta mirëmbajnë dhe t'ja u lënë në kushte të mira edhe atyre që vinë më pas. Dhe nëse e shikojnë me sy hapur ëndrrën që një ditë të jenë në maj, duhet ta besojnë dhe duhet jenë gatshëm që ta ngjisin majën. Salla e koncerteve nuk është i vetmi investim. Kryebashkiaku listoi se vetëm në një rrezë prej 1 kilometri nga liceu është investuar në shkollën e baletit, shkollën Kosova, këndin e lojrave për fëmijë, stadiumin Arena Kombëtare dhe qytetin Studenti. 72 udhërrëfyes tashmë kanë marrë certifikatat e tyre zyrtarisht.
72 udhërrëfyesit e parë turistik janë certifikuar nga Ministria e Turizmit dhe Mjedisit. Këta do t'jenë të vetmit që do të lejohen të drejtojnë guidat profesionale, duke dhënë kështu garanci maksimale për turistët. Nga ky moment ne kemi zyrtarisht guidat licencuara në disa fusha, të cilat hapin rrugën për të vazhduar në këtë profesion, i cili për mua do duhet ta tentojmë deri në fund për të shpallur dhe profesion të tjerë. Ne do të kemi së bashku diskutim se kush janë zonat që guidat profesionale duhet të jenë të vetme dhe kush janë guidimi që duhet të jetë vetëm nga profesionistë. Do mos lejojmë që të kemi njerëz të palicencuar dhe njerëz jo profesionistë që bëjnë këtë punë. Aktualisht janë 5 institucione të licencuara nga Komisioni Shtetëror për trajnimin e udhërrëfyesve turistik. Sipas të dhënave nga Ministria e Turizmit dhe Mjedisit, rezulton se nga 99 aplikantë për guida profesionale, vetëm 72 kanë marrë certifikatën e sigurisë. Komedia Boeing ka ngjallur një interes shumë të madh tek publiku. Njëri nga aktorët, Genzenele, thotë se këtë ja atribuon edhe harmonisë që ekziston mes aktorëve. Për të parë komedin Boeing, duhet të jesh i shpejt të gjesh bileta. Sa herë vjet në skenë, radha është e gjatë. Aventura dashurore të beqarit francez Bernard me 3 stewardesa, një franceze, një gjermane dhe një amerikane kanë tërhequr publikun shqiptar, duke bërë që ajo të shfaqet për të 90-ën herë në teatrin eksperimental, por asnjëherë njësoj. Aktorët e kanë bërë shfaqjen aq pjesë të tyre sa çdo herë sjellin me batuta të reja. Ne kemi shtuar kaq shumë nga vetja sa që tashmë çdo shfaqje është ndryshe nga tjetrat. Ktu kanë ardhur spektatorë kanë parë nga 7 herë shfaqjen dhe thonë që kemi parë 7 shfaqje të ndryshme. Për aktorin Gentian Zenela, i harmonia krijuar mes aktorëve është vetëm një pikë suksesi të avionit të pandalshëm, siç e quan ai. Çiço arriti të kombinojë një trup rinore dhe gjithë sekreti them që kjo është. Pra një energji super pozitive e disa njerëzve të rinj të cilët duan të argëtohen. Fati jonë i madh është që po jetojmë në një dekadë ku njerëzit janë të dashuruar me komedinë, siç duket për shkak të ambientit që i rrethon prej kohëve që po kalon Shqipëria. Boeing e shfaqur për herë të parë në vitin 2017 me këtë trup aktorësh, do të ngjitet sërish në skenë për shkak të interesit të publikut. Interes që po e çon veprën e autorit francez Marc Camoleti drejt një rekordi për numrin e shfaqjeve dhe po ashtu për arkëtimet.